Edi Rama ratiset sërish nga Tirana, në një kohë kur opozita e zyrtarizoi nismën për djegjen e mandateve, nesër përpara parlamentit do të mbahet protesta masive radhës dhe në një kohë kur kreu i kuvendit Gramos Ruçi anulloi seancën plenare, kryeministri Edi Rama me sa duket ka zgjedhur të ratiset në jug të vendit. Siç mësohet, kreu i qeverisë do të jetë nesër në Gjirokastër. Janë parashikuar disa evente në Gjirokastër, Dropull dhe Përmet. Ndërsa formati në kuadër të turit Bashkia që duam do të organizohet në bashkinë më të madhe të qarkut në Gjirokastër. Bashkë me të në këtë vizitë dy ditore do të jenë disa ministra dhe deputetët e qarkut. Kur opozita protestonte me 16 shkurt poshtë zyrës së tij, Rama zhvillonte antimitingun me administratën në Vlorë, ndërsa për nesër ai ka zgjedhur aratisjen në Gjirokastër.